Në vitin 2019, gati 51% e shqiptarëve ishin në rrezik varfërie ose përjashtimi social, një përqindje që është më e larta në Europë, të dhënat janë publikuar nga Instituti Evropian I Statistikave Eurostat, shteti I dytë në renditje pas Shqipërisë është Mali I Zi me 36.6%, Maqedonia e Veriut renditet e katërta me 34.2% dhe Serbia me 31.1%. Eurostat raporton se faktorët që ndikojnë varfërinë ose përjashtimin social ndikohen nga tregues të tillë si intensiteti në punë, niveli I edukimit dhe lloji familjarit. Përqindja e shqiptarëve që ishin në rrezik varfërie ose përjashtimi social në 2019 ishte 2 herë më e lartë sesa mesatarja e Bashkimit Evropian, prej 21.1%. Këtë tregues më të ulët në Europë e kanë Slovenia dhe Çekia me përkatësisht 13.7 dhe 12.1%. Sipas grupmoshave në rrezik varfërie ose përjashtimi social janë 53.9% e fëmijëve 9-18 vjeç, sërish më e larta në Europë. I dyti pas nesh është Mali I Zi me 43.9%, ndërsa mesatarja e BE-s është 22.8%. Për grupmoshat mbi 65 vjeç, treguesi rritet sërish për Shqipërinë në 54% nga 19.4%, që është mesatarja europiane, dhe 47% I dyti pas nesh, që është Bullgaria. Faktorët që ndikojnë në rrezikun e varfërisë ose përjashtimit social në BE në vitin 2020 përfshinin intensiteti I punës, 71.9% e popullsisë së moshës më pak se 60 vjeç që jeton në familje me intensitet shumë të ulët të punës, niveli I arsimimit, 50.5% e fëmijëve, niveli I arsimit të prindërve të cilëve ishte I ulët, lloji I familjes, familjet e përbëra nga një person I vetëm me fëmijë në ngarkim, familjet me një person dhe familjet e përbëra nga 2 ose 3 të rritur. Prejardhje migrante, fëmijët me të cilën të paktën kanë një prind me prejardhje migrante ishin në rrezik më të madh të varfërisë. Kushtet e jetesës, 14.1% e familjeve të përbëra nga një person I vetëm me fëmijë në ngarkim ishin të privuar rënd materialisht dhe socialisht krahasuar me 7.5% të gjithë familjeve me fëmijë në ngarkim.